Si që kemi vënë re, Fero është zhdukur nga rrjetet sociale dhe burimet të sigurta bën me dije se ai është martuar me një myslimane të devotshme. Besimi në fenë islame ka sjellë një sër ndryshimesh drastike në jetën e ish reperit Fero, dhe këtë herë nuk po flasim për largimin nga muzika, pasi këtë e ka vërtetuar koha. Fero, i cili tashmë njihet me emrin e tij të ri Katab, thuhet se ka lidhur kuror me një grua të re të besimit islam dhe për këtë arsye është reaguar edhe nga rrjetet sociale. Sipas burimit, ish reperi i cili po i përkushtohet fesë islame ka vendosur të largohet përfundimisht nga rrjetet sociale dhe arsyeja është martesa e tij me një grua të re, e cila po ashtu si Katab i takon besimit islam. Emri i tij nuk figuron më në Instagram apo edhe në Facebook. Kujtojmë se Fero ka qenë më parë i martuar me bukuroshen Arbenita Ismaili, me të cilën ka një vajzë. Rrugët e tyre u ndanë pak muaj më parë, pasi ish reperi përfundoi në pranga, i akuzuar për dhunë ndaj modeles.